Helikoptera, 30 aviona rëpt. A do na gjy 50 veta kam live në Fiber me rëp shpije. Shqip Media, Mega Luk, gjuni në i dhurat. Çmenen dhe këta TikTokut rëp. Gjuni në një, 2, 3 tigra, bur, më fusni në top listë, bur. Gjuj më në njoni këtu në Fiber, bur. O kos legjenda. Gjuj më në njoni më çune në i gjërë. Hajde, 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 hajde. Pas ka gripin, 45 veta, hajde çuna, bo gjuni në i gjë të shpërndahet live here. O Shqipe Media, gjuj në i gjërë, shi si gjujt një shampanjë. Follow e kërë, ma o Shqipe Media, ma gjuj tigër, shpërndahet live here, ta mbyll live-in e Instagramit të bish. Këtë TikTokut rëp. Hajde, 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 gjujnë, qa veni jam top listër? Jam në vend të qia motrën sa dobët që e kam. Ku jam, ku jam, ku jam, ku jam? Jam në vend të 30. Lorenzo, birra, vetëm birra, rëp. Hajde çuna me gjuni dy tigra, bur ta mbyll këtë TikTok, të shkoj live i 200 veta live shtuar. Allias lagja jote, hajde, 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 o babloka, rëp. Hajde na gjune njoni dy tigra ta mbyll live-in e bur në TikTok, ti sjell gjithë njerëzit tu, bur. O Shqip Media, o bablok. 7 peroni, të vdesun për ty. Që ku e ke peronin? Prita çoj telefonin shtu që mos shohin shta. Që ku e ke peronin për ty? O Shqipe Media me ex. E shef sa është? Për ty e pi me ex. Lorenzo, vetëm birra gjuni ti pi një 5 tjera me ex. 1, 2, 3. Gjuni 150 birra. Çuna, tani do i numëroj. Bekim, prit. Nëse doni sfidë tjetër, mi gjuni tani 150 peja këtu ta pi një me ex director. Këtu në live, me sy hap. Pi një dy birra peja. Po, mër vllaj. Nate, e gjujti një, tre, tre, hec. Dhe 147, 145, 143, 20, 22, Lorenzo, ec, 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 Lorenzo, 150 duhen me rëp shpijën total, 32 ja ka shi motrën Lorenzo, ec, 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 follow e ke Lorenzo, ec, ec, gëzuar, o, Shqipe Media, 52 ka gjujt vetëm ky, ja ka shi motrën, ec, 150 birra me ex e pinjara, do më bëni tapë se do më shini nanën më duket. Hajde, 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 67, gjujnë e njoni në i qështu më. 67, 70, edhe 80 birra duen. Y, Shqipe Media, 20, dhe 60, ec, ec, ec. Ja kanë shi motrën të gjujt birra. Rë. Ec, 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 ti ta marr birrën, po priti numëroj, erë, se pasaj nuk i shof. Ec, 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 o çuna. Është pronari birra pesë, ky ça thua? Pronari birra pejas, po shyqyr më dha, vetëm peja do pije vllai, me rëb shpije. Mi sill 4 peja, të bëhem karroqe, mi sill 4 peja, mos di ku karin të futem. Ec, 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 o çuna. 70, duen edhe 20 cop, ec, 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 15 cop, 15 birrar, 15 birrar. E, c, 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 c. Pse s'doli tigri, mër? Pash kishën e lashit a gjujt e tigër. O, nënë e motër ka gjujt tigër. O, pasha kokën e denaros. Po se pash, mër, vdek familja. O, mi ka gjujt. Pse s'doli tigri? Pas ka gjujt tigër, më vdek familja. Pse s'doli, më ja shifsha motrën. O njerëz, kaloni gjithë te tigër. Tigër tjetër, për kish lashit. Po, tani erdhi, sa gjujte, një a dy, rë. Sa tigra ke gjujt, më shok? Ja ke shi motrën, birë me fun vdek familja. O çuna kam thënë edhe i tigër tjetër e mbylli live-in TikToker. Në qa veni jamër? Në vend 18. Hajde, hajde, hajde çuna për top list këtë javë në Fiber. U bënë kos pije me fun, për kokë denarës direkt me funëre. Ja ku e keni. Po qa thu ti e qa e më të kene? Direkt shiveni bastën. Shiveni bishën, shtash. Me ekstra birrën. Që ku e keni? Lorenzo Kingu bashkë me atë bishën. O çuna, ju TikTokut, hajde shifni çaj bëhet birrës. Tani, 150 pikët me ex. Nëse mi gjuni dhe 200 birra tjerë, e pi dhe tjetrën direkt me ex. Fillojmë, shifni e çunat, hajde nickname. O kozak, mos pi shumë, se po desh, a, ta rujt Allahu familjen, o, nate, nate, o, Carter, shumë respekt, ero.